Përshëndetje të gjithve. Unë e posa e kryva obligimin tim kushtetus, votova dhe si kryetare e KQZ-s mund t'ju konfirmoj se KQZ-a tashmë ka përfundu të gjitha përgatitjet dhe të gjitha ato obligimet e veta kushtetuse dhe ligjore. Sot ne ja u dorëzojmë të gjithë procesin subjekteve politike dhe votuesve. Pra sot KQZ-a do të bëj vetëm monitorimin e mbarvajtjes së zgjedhjeve me qenë se të gjitha detyrat dhe obligimet tona i kemi përfundu. Së pari i ftoj qytetarët që t'i respektojnë të gjitha rregullat e pandemisë, sepse jemi në ditë kur të gjithë sot do ta ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese dhe i ftoj që të gjatë ushtrimit të kësaj të drejte të kenë kujdes të posaçëm për rregullat e pandemisë, gjithashtu edhe subjektet politike. Ndërkaq edhe një herë i ftoj të gjitha subjektet politike që të gjatë ditës së sotme t'i respektojnë të gjitha rregullat e KQZ-s, t'i respektojnë ligjin mbi zgjedhjet e përgjithshme dhe mbi të gjitha kushtetutën e Republikës së Kosovës. Faleminderit. Zonja Daka, ju thatë se të gjithë qytetarët e Kosovës do të utilizojnë të drejtën e tyre për të votuar. Çka për qytetarët të cilët janë të shtrirë në spital, marr parasysh që kemi të tillë që janë të hospitalizuar nga COVID-19? Po edhe ata do të vizitohen nga ekipet mobile në qoftë se kanë shprehur dëshirën që të votojnë. Pra I kemi në bazë të dëshirës së tyre apo të Por natyrisht, natyrisht sepse tek ne votimi nuk është i obligues, po është e drejtë kushtetuesit të cilën qytetarët zgjedhin ta ushtrojnë apo jo. Të gjithë ata të cilët janë lajmëruar tek ekipet tona mobile do të kenë mundësi që ta shfrytëzojnë këtë drejtë dhe ne dhe do të vizitohen nga ekipet tona mobile. A kanë pasur informata se duhet të lajmërohen pacientët për të kërkuar të drejtën që dikush të vijë të informojë, të votojnë? Po, të gjithë qytetarët e kanë pas këtë informat gjatë gjithë fushatës të cilën e kemi po për informim publik. Po, në? Në daga, për herë të parë në historinë e Kosovës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi bëj vetë zgjedhjet në katër komunë veri pa ndihmën e SOBE-s. Si u ka shkuar deri ky proces? Por ne edhe në vitet e kaluara kemi organizu vetë. Misioni ose besë ka pas vetëm rol këshilues dhe ne kemi... Të herë nuk janë fare. Po, këtë herë nuk janë fare dhe ne deri më tani të gjitha pregaditjet i kemi bërë ashtu si që kemi bërë edhe më parë, pra nuk kemi ndë një penges të posaqme në këtë pjesë të Kosovës. Shumë Faleminderit.